Kërcënimet që vijnë nga lindja dhe problemet me të cilat po përballet Europa, kërkojnë përgatitje më të lartë ushtarake e vigjilencës më të madhe, deklaroi ministri i Mbrojtjes Mimi Kodeli, ndërsa mori pjesë në stërvitjen më të madhe të organizuar për këtë vit, Biza 2015. Sot jetojmë momente shpeshherë tragjike që kanë të bëjnë me gjithë situatën dhe kërcënimin që vjen nga jugu i Europës, nga lindja, kur flitet për qytetarë që largohen nga vendi i tyre dhe lënë mbrapa tmerret e luftës. Ndaj ne na kërkohet stërvitje më shumë, me qëllim përballjen e situatave të papritura, të padëshiruara. Kudhili deklaroi se pikësynimet që kanë forcat armatosura kërkojnë së pari një trajnim më të mirë të ushtrisë. Ushtria shqiptare ka akoma nevojë të modernizohet për të mbritur atje ku kemi vënë pikësynimet tona, sigurin e qytetarëve tanë, sigurin e territorit të adetë tonë, sigurin e aleatëve, sigurin e rajonit, sigurin mbërëbotrore. Në këtë stërvitje morën pjesë rreth 800 trupa ushtarake. Ministri Kudhili ndoqi disa aspekte të kësaj stërvitje, si qitje me murtaj, operacioni në mësymje, çlirim pengu në një banesë dhe shpëtim të jetës njerëzore në kuadër të emergjencave civile. Ndërsa vlerësoi se ushtria shqiptare demonstroi se është në të njëjtin nivel me çdo forcë të armatosur të NATO-s.